Falenderoj që keni ardhur edhe disa prej njerëzve që janë këtu në sallje, njerëz mjaft të rëndësishëm dhe pjesë e këtij prezantimi, pasi gjërat për të cilat do flas sot janë qasje në grup dhe nuk janë projekte individuale. Dua të falenderoj organizatorët e Creative Mornings dhe të stafin e Destil, Agronin, Sonilën, Elvisin për mbështetjen dhe për ftesën. Dhe do t'ju flas sot për gjatë 30 minutave mbi temën e ujit në tre aspekte. Në fillim do flas për ujin, për lidhjen time personale me ujin, për eksperiencën time personale. Pastaj do flas për konceptin tim politik mbi ujin dhe pastaj do t'rregoj për tre projekte kolektive artistike që janë realizuar në grup mbi këtë temë. Së bashku me ne në sall, pak më tutje është një gocë shumë e vogël që është 6 javshë, quhet Lora dhe është spektator i ri që nuk besoj se do kuptoj në një gjë. Faleminderit. Në qoftë se do qaj, plani i evakuimit është i qartë. Po. Diçka që ne të gjithë kemi të përbashkët me Lorën është që të gjithë ne kemi kaluar 9 muaj të parë të jetës sonë të zhytur në ujë. Kjo është lidhja e parë dhe organike që ne kemi me ujin. Uji na ka mbrojtur nga goditjet, nëse larg qoftë kemi patur, na ka mbrojtur nga zhurmat, na ka mbrojtur nga temperaturat, nga ndryshimi i temperaturave. Një gjë që humbasim në momentin që lindim është mundësia për të qëndruar në ujë. Shumë prej nesh do doni, unë do doja shumë ta kisha dhe do doja shumë të kisha mundësi të merja frymë në ujë. Por këtë nuk e kemi. Lidhja ime e dytë me ujin është vendlindja. Unë jam rritur dhe kam lindur në Berat. Ne të Beratit jemi pak shumë krenar për trashëgiminë kulturore, e quajmë Beratin qyteti 1:1 dritareve, dhe kemi edhe prallë mbi Beratin. Një prej tyre është legjenda për lumin e Osumit që kalon mespërmes qytetit. Janë dy male përballë njëri tjetrit që janë si dy vëllezër që luftojnë për dashurinë e kësaj kodrës këtu, që është kodra e Kalas dhe ka Kalan si kuror. Në momentin që marrin vesh për dashurinë e përbashkët për të njëjtën femër, luftojnë me topuz dhe me shpat dhe plagosin njëri tjetrin, pra dhe dy malet janë të aksidentuar. Dhe kur Kalaja shef që dy vlezrit u vranë për njëri tjetrin, ajo nisi të qante dhe lotët e saj u bën lumë dhe ishte lumi i Osumit, që është lumi që kalon përmes qytetit dhe ndan qytetin në dy pjesë. Unë me këtë prall jam rritur dhe më është dukur mjaft tërheqëse. Dhe një tjetër aspekt i trashëgiminisë kulturore të Beratit është edhe festa, kjo në fakt është në disa qytete të Shqipërisë, festa ortodokse e hedhjes kryqit nga ura e Goricës, e cila në Berat statistikisht më shpesh kryqin e kapin të rinj nga familje muslimane. Ka disa shpjegime për këtë, unë nuk do t'i hyj shpjegimeve, por janë më shumë anekdota pse. Por ky lum, domethënë lumi i Osumit në Beratin në të cilin unë jam rritur, që është Berati i tranzicionit postkomunist, pra nuk është më një Berat aq i bukur dhe aq idilik, por është një Berat me anët e veta të errta. Lumi për ne si qytetar ka qenë një prezencë shqetësuese, ka qenë një lum pa peshq. Ose më sakt, edhe nëse kishte peshqit e lumit nuk haheshin, sepse një fabrik e baterive gjatë kohës komunizmit flitej që derdhet të mbetjet e plumbit në lum, dhe për shumë vite nivellet e plumbit ishin aq të larta sa fëmijët që vinin nga familjet shtresës mesme nuk lejoheshin të notonin në këtë lum, edhe prej rreziqeve dhe prej gjërave të tjera. Dhe një gjë që më ka bërë gjatë gjithë fëmirësime për shtypje është që ishte një lumë pa varka, një lumë i palundruar, pra ishte një lumë që ishte dhe si ishte aty. Në thënë ishte një lumë në të cilin unë vetë nuk kam notuar kur, pasi prindrit së më kanë lejuar dhe besoj se kanë bërë mirë. Kështu që për të notuar prindrit më kanë quar në detë
Dhe kjo është lidhja ime e tretë me ujin. Prindrit e mi nuk e kanë qef aventurat, nuk ku pëlqejnë, po e vetmja aventurë që kanë bërë në I herë është që në 94 me një Volkswagen të vogël kemi shkuar në dhërmi dhe vajtja në dhërmi në 94 përfshin të rrugën e Llogaras që ishte e pashtruar. Ajo që kam gjetur në dhërmi në atë kohë përveç ujit transparent ishte hera e parë që shifja që si në natyrë uji mund të ishte aq I pastër dhe çfarë kishte pranat I ujit dhe që sot nuk është më ishin pyje me pemullinjsh dhe portokallesh në 2006 që ishte hera e dytë që kthehesha në dhërmi pra pas shumë vitesh pas që pyjet e ullinjve dhe të portokalleve nuk ishin më sepse dëshira e secilit E se cilit njeri për të qenë pran detit, pran e t'ju ujit, në më thënë se cilin nga I qik, shkaktoj atë që ne sot e kemi në përmaca edhe më të mdhasë në 2006 dhe që përshkallëzon çdo dita më shumë, që është betonizimi. Dhe e treta, është vëndi ku unë jetoj tani dhe ku jetojmë gjithë, është Tirana, qyteti jonë. Tirana ka një lum që unë do ta quaja një lum alien, domethënë lana në Tiranë është një lum që njerëzit nuk janë të lidhur me të. Asnjë qytetar nuk besoj se ka njëri nga ju në sallë që është lagur ndonjëherë nga uji I lanës dhe që do lagej nga uji I lanës, po Sibeli që është shoqja ime ka plane emergjence në rast se larg qoftë dikush nga ne lagët me ujin e lanës. Uji është shumë I ndotur, është nga lumenjtë pakët ose lumi I vetëm që kanë parë në botë që njerëzit shpejtojnë hapin kur ecin mbi ura. Për ta kaluar sa më shpejt dhe madje ka patur plane në përflitje në vitet 2000 që një nga planet urbane ishte që lumi të mbuloj me një autostradë dhe të kthej në rrugë makinesh. Çfarë më bën përshtypje është që në 30 vjet demokraci nuk ka qenë në vullnetin e asnjë politikani që ky lum të rehabilitoj, të filtroj, të pastroj apo të kthej në një pjesë të qytetit. Pra është një lumë I izoluar. Madje më bën përshtypje që në vitet 90, kur ishin ndërtimet abuzive, edhe vetë ndërtesat që u ngritën buz lanës, dritaret nuk I kishin nga ana e lumit, por I kishin nga ana kundërt e lumit. Pra, këto janë tre lidhjet e mia me ujin. Por ajo që na fut sot në temë dhe ajo për cilën unë të flas është uji si koncept politik dhe uji si tregus I disa gjërave. Historikisht e shohim ujin të lidhur me dominancën, e shohim të lidhur me luftën për pushtet dhe fuqi. Ata që ishin kombet e fuqishme ishin ato që zun qasjen në brigje dhe ato qytetet që u fuqizuan ishin qytetet që ishin pranë lumenjve. Shpesh herë politika dhe ndarja kufive ka krijuar gjëra që duken edhe në hartë, mjafton të shifni në Kroacinë si vjen tek Bosnjë. Dhe uji nga ana tjetër është edhe një tregues, është një tregues shumë I rëndësishëm I demokracisë dhe I shoqërisë dhe I vëdijes qytetare. Pra çdo problem që ne kemi në tokë dhe në ajër mjafton që ta shohim te uji. Dhe po jap disa shembuj. Një prej tyre për shembull është ndotja e lumenjve. Praktikisht dhe ndotja e detave. Tani që flasim në oqean është një sipërfaqe mjaft e madhe, flitet që është e krahasueshme me Texasit, me mbetje plastike. Dhe të gjitha këto janë mbetje të cilat pjesa më e madhe vinë nga lumenjt, çka do të thotë që nëse lumenjt kanë ndotje plastike, do të thotë që këto ndotje janë hedhur në tokë. Pra, ky është një e gjithë ndotja e ujit tregon që ne si shoqëri po konsumojmë në mënyrë të papërgjegjshme, po prodhojmë në mënyrë të papërgjegjshme dhe nuk dimë çfarë të bëjmë me atë që prodhojmë dhe atë që hedhim. Pra po ndotim tokën. Dhe njëkohësisht kjo ndotje është edhe shpeshherë shkaktar i qëndrimeve politike dhe ndërkombëtare. Një histori shumë interesante që kam dëgjuar në qarqe organizatash është që një prej kushteve për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, të është që Shqipëria të shmang hedhin e mbeturinave në lumenj, pasi gjitha mbeturinat e lumenjve tanë shkojnë në brigjet e Kroacisë. Dhe si rjedhoja kësaj, është detyruar shtetit shqiptar që të shmangi hedhin e mbeturinave. Por kjo
nuk mund të zgjidhet duke pastruar lumenjt, kjo mund të zgjidhet vetëm duke menaxhuar atë që hedhim në tokë. Prandaj, çdo gjë duhet të fillojë nga ne, duhet të fillojë nga konsumi dhe nga ajo që bëjmë me mbetjet, në mënyrë që uji pastaj të mos shfaqë më atë që ne kemi problem. Dhe e treta që është problem më shqet, e dyta që është problem edhe më shqetësues, është situata e ujit të pishëm, është un kur nisa të punoja për këtë prezantim, mendoja që toka kishte mjaftueshëm rezerva për ujë të pishëm për gjithë. Por në të vërtetë është Shqipëria që ka mjaftueshëm ujë të pishëm sot për sot për të gjithë. Toka është në një situatë alarmante, sipas të dhënave në websajtin water.org, dhe që janë të dhënat marra nga Kombet e Bashkuara, 2 nga 7.6 miliard njerëz në tokë sot nuk kanë qasje në ujë të pastër. Pra nuk kanë ujë të pishëm apo ujë të pastër në shtëpitë e tyre. Dhe sipas POKB-s, në 2050-ën pritet që gjysma e popullsisë së botës të mos ketë qasje në ujë të pishëm. Çka do të thotë më shumë se sa 3 miliard e gjysmë njerëz. Dhe në shumë kombe ka miliona e miliona njerëz që nuk kanë ujë të pishëm. Kjo është situata globale. Situata lokale në Shqipëri është, siç e tha Groni, është më çuditshme, është absurde. Në Shqipëri ka ujë për të gjithë momentalisht, nuk e di nëse do ketë për gjithmonë, por edhe sot që ka ujë për gjithë, shumë prej nesh nuk kanë ujë të pishëm. Domethënë ne jemi qytetarë të një qyteti ku uji i çezmës nuk pihet. Jetojmë në një vend ku lavazhet e makinave lajn me ujë të pishëm. Jemi në një vend gjithashtu ku burimet e ujit të pishëm merren nga interesi publik dhe nga prona publike dhe kanalizohen në fabrika për të prodhuar ujë të shitshëm të pagatuar, që është edhe problemi tjetër. Pra, nëse ne sot kemi arritur në një pikë ku ujin duhet ta blejmë si produkt dyqani dhe si një luks, politikat janë gabuar, diçka ka ecur keq. Pra, edhe një herë uji na tregon që gjërat janë gabim me sistemin që jetojmë. Uji i pishëm nuk duhet të jetë luks, duhet të jetë e drejtë, është e drejtë të gjithëve, po sipas organizatës Kombeve të Bashkuara, dhe imponimi kundrejt imponimi i popullit që këtë ujë ta blejë dhe ta paguajë është një qasje e cila unë do ta konsideroja malicioze, nuk e di për ju, dhe ka një impakt mjaft keq në mjedisë. Dhe së fundmi është absurdi tjetër i cili haset prapë në shoqërinë tonë, që është trajtimi i ujit si të ishte pronë. Diçka që është interesante me ujin është dhe që e bën ndryshe nga objektet e ngurta, është që ujin ne nuk mund ta kemi pronë. Uji është i destinuar të qarkullojë. Do të thënë edhe kur ne blejmë një shishe ujë për ta pirë, ai nuk është prona jonë. Ne po paguajmë që uji të kalojë përmes trupit tonë. Dhe uji është gjithmonë do lëvizë, gjithmonë do ikë, edhe nëse është një burim, edhe nëse është një liçen, edhe nëse është në det. Kështu që ne nuk mund të kemi ujin pronë dhe e vetmja gjë që njerëzit mund të bëjnë është që të kontrollojnë pronën rreth e qark ujit, pra shtratin e ujit dhe territorin për rreth. Dhe kur ky kontroll ikën nga publiku dhe shkon tek investitorët privat, tek individuët privat apo tek kompanitë me qëllime do të thosha kapitaliste, përsëri këtu ne kemi dështuar si sistem dhe si shoqëri. Nëse sot që ka ujë për të gjithë, privati është duke kontrolluar qasjen tonë të ujit dhe është duke na i shitur, imagjinoni çfarë mund të ndodhi nesër kur të mos ketë ujë mjaftueshëm për të gjithë. Kjo është diçka që më shqetëson dhe diçka që më tremb, dhe kjo është edhe arsyeja dhe ajo që më provokoi kur dëgjova që në Valbon do ndërtoheshin hidrocentrale. Në fakt, historia jonë me hidrocentralet fillon shumë më herët, për një periudhë të shkurtër, rreth 2012-2013, opinioni i gjerë i masave për hidrocentralet ishte pozitiv, mbaj mend, shumë njerëz i shifnin si një zgjidhje të krizës energjetike, qeveria i promovonte si katalizator të zhvillimit duke qenë se ne do e eksportonim energjinë, dhe unë pata një, madje kam patur një eksperiencë një ofertë të këndshme, kur një studio arkitekture, në atë kohë merresha ende me vizualizim arkitekture, një studio arkitekture më fton për një location scouting,
për të fotografuar disa vende, pasi një klient I tyre kishte nevojë që të bënte një fotokolazh të bukur për të impresionuar qeverinë. Doli që të nesërmen kuptova që klienti I studios ishte një investitor hidrocentralesh, me të cilin përshkuam zonën nga Shishta Veci deri zbritëm pastaj poshtë, ngjitëm në Lur, kaluam male, ishte një makinë shumë e madhe dhe e fortë. Dhe ajo që më bëri përshtypje është që Një njeri që mund të ndërtoj një hidrocentral nuk është një njeri me brirë, nuk është një njeri I keqë, si më filmat me kartona, për është një njeri I cili gjithashtu e shef që natyra është e bukur, natyra I pëlqen më shumë Zvicra se Shqipëria, por për para mundësis që të bëj lek nga një rëke uj, pa dyshim që është gati t'i harroj të gjitha këto dhe është gati që të marrë avantazh dhe të ndërtoj hidrocentrale. Zëtria në fjalë në atë kohë planifikonte që në shumë fshatra të merrte gjithë rëket, t'i mblidhte në për kanale, që është gjëja që ne dimë që ndodhë, t'i mblidhte në për kanale dhe t'i kthente në hidrocentrale fitimprurëse. Kur unë pyeta çfarë ndodh me peshqit, pati një heshtje e cila deri në fund të udhëtimit nuk u thye më. Dhe gjë më shqetësuese akoma ishte që të nesër në studio arkitekturës më merrën telefon dhe më thotë që nuk ka nevojë që të bëhet fotokolazhi sepse qeveria nuk do as të shoh këto dokumentat se si do ndërtohet hidrocentrali, ata e kanë marrë lejen dhe nuk kanë as nevojë të bindin qeverinë. Gjë që mësova nga ky takim paranormal, do ta quaja, ishte që çdo njeri ka shumë njerëz që janë gati të abuzojnë nëse politika I lejon. Shumë nga këta investitorë, shumë nga këta biznesmen nuk do bënin hidrocentralen nëse do ishte e ndaluar të bëshin hidrocentralen. Do gjenin diçka tjetër shqetësuese për gjithsesi. Dhe kjo është edhe çfarë ndodhin me parkun e Valbonës, u lejuan dhe e bën. Dhe kjo në lidh Në më thënë, Valbona është një tregus I korupcionit në vendin tonë, si pas për kufizimit korupcionit, si shfrytëzim I burimeve publike për pasurin vetjak. Situata është e tillë që Valbona është një park publik, është një park kombëtar, I gjithë territori aty është publik, uji I përket bimve, kafshve dhe njerëzve që banojnë në atë territor prej shekujsh. Pra uji nuk është pron as e investitorve dhe as e politikanëve. Dhe ajo që ndodhi dhe që tashmë është duke ndodhur është që kompani private janë duke e marrë këtë ujë, janë duke devijuar, pra praktikisht po ja heqin parkut për ta futur në tube dhe për ta kthyer në makinat prodhimit të parave. Dhe natyrisht që nuk di ta gjej momentin kur ka filluar fushata e protestave, pasi nuk I kam kapur të gjitha eventet, por prej kohësh doli një thirrje e cila filloi të rriqte vëmendje që ishte thirrja mos ma prek Valbonën dhe nuk jam në DNI kush nga ka nisur, por nuk ka rëndësi nga ka nisur. Momenti që ishte për mua një moment kthese, ishte kur nisa të pyesja veten çfarë do bëjnë artistët në këtë situatë. Pra, a do janë vetëm qytetarët dhe vetëm komunitetet që do ngrihen të protestojnë, apo do ngrihen edhe artistët? Dhe në një vend si Shqipëria, duhet keni parasysh që fondet më të mëdha për kulturën, ose gati shumë shpesh fondi I vetëm për kulturën, është Ministria Kulturës, pra qeveria. Dhe artistët shqiptar janë shumë shpesh të detyruar që të ruajnë një status quo me qeverinë dhe politikën në mënyrë që të mund të mbijetojnë. Pasi hakmarrjet nuk janë asnjëherë frontale, hakmarrjet janë gjithmonë indirekte, por është shumë e lehtë që në një treg të varfër arti të dalësh shumë lehtë. Dhe natyrisht që kërkohet një kurajë shumë e fortë për ta ndërprerë këtë status quo me qeverinë. Dhe pata një rrezë shpresë kur pash që dy artiste, një prej tyre është këtu në dhomën e Eda, dhe Elina ishin të parat që ndërmorën një risk të madh dhe që ndërprenë status quo-n me qeverinë. Pra për to dhe për çdo artist tjetër ka një kosto që të flasim nëse të qartë. Reagimet e tyre filluan në media sociale. I pari ka qenë një reagim I Edës, këtu nuk lexohet prej ekranit, por që një reagim I cili shprehte keqardhjen saj për situatën e Valbonës dhe nevojën dhe dëshirën për të bërë diçka. Dhe reagimi I dytë me një herë, besoj se një ditë më vonë ishte nga Elina, e cila pasi ishte
ishte koordinuar të me edhe, unë thot, shënoni datat 29-30 tëtor, infot në vim. Dhe kjo ishte momenti që pash që artistët diçka do bënin, dhe ngrita, unë atë kohë isha duke punuar për një videoklip të animuar, dhe kush e njef animacionin e di që është një proces të mersisht nga dalt, dhe nisa të pyesja veten, çfarë mund të bëj unë në këtë gjë, a mund të bëj dhe unë diçka apo jo, dhe nisa të mendoja gjithë gjërat që mund të bëj, natyrisht arkitekturë nuk mund të bëj në situatë të tillë. Nëse do bëja animacion, në momentin që animacioni do kishte mbaruar, Shqipëria do ishte mbuluar me hece. Dhe u ktheva tek diçka të cilën e bëj shpesh, dhe cili është një nga profesionet mia të përditshme, që është dizajni grafik. Dhe I bëra një pyetje vetes, a mundet dizajni të ndryshoj botën? Dhe është diçka shumë e madhe për ta aspiruar, por a mundet paktën të ndryshoj diçka të vogël. Dhe në të vërtet ka shumë mënyra se si mund të zhvillosh profesionin e një graphic designeri. Shumë shpesh për fat keq në sistemin që jetojmë, dizajni grafik shfrytëzohet për marketing dhe shfrytëzohet për interesat të korporatave dhe për shitje produktesh, por nuk ka qenë gjithmonë kështu. Mjafton t'ju jap për shembull të lëvizjes së Bauhausit, ku dizajni dhe parimet e atij dizajni shpalosin një ideologji e cila dilte përballë dhe përplasej kok më kok me filozofinë naziste. Dhe mendoj që dizajni duhet Misioni një dizajneri duhet të jetë I tillë, pra duhet që të ndihmoj ideologjinë dhe duhet të ndihmoj shoqërinë për të patur qasje të tjera ndaj problemeve të përbashkëta. Kështu që gjë e parë që bëra është që kontaktova Elinën, me të cilën kisha punuar më herët dhe e ftova që çfarë do lloj nevoje të keni, unë jam në board me ju. Dhe në rastin e këtij koncerti kishin nevojë për një identitet pamor dhe identiteti që unë krijova ishte një si fillim një logo shkruar për sloganin mos më prek Valbonën, I cili ishte në atë moment ishte një slogan popullor. Zgjodha të mos e shkruaja me tastierën e kompjuterit, sepse ky është një slogan që vjen nga njerëzit dhe jo nga pajisjet, dhe mora një pen digjitale dhe shkruajta me dorë. Pasi mendoj që është shumë e rëndësishme për politikanët dhe për njerëzit e lidhur me interesat që të shohin që këto janë lëvizje që po vijnë nga njerëzit, nuk janë lëvizje që po vijnë nga kompani, nuk janë lëvizje që po vijnë nga korporata apo nga robot. Dhe mëtej, kjo logo u përdor si identitet I protestës, u integrua në një poster. Posteri këtu ka një thel për të vogël që është duke pirë ujë. Zgjodha të ishte një dhelpër sepse mendoj që kur ne flasim për kauzat të tilla duhet kemi parasysh jo vetëm njerëzit, të cilët për fat mirë kanë një zë dhe mund të flasin, por duhet të mendojmë edhe për kafshët dhe bimët. Dhe ne jemi një përqindje shumë e vogël e këtij planeti, por veprimet tona kanë impakt të gjerë në shumë dimensione të tjera. Çfarë ndodhi ishte që lajmi për koncertin dhe lajmi për protestën filloi të gjeneronte inerci, aqsa një organizat paralelisht vendosi që të shfrytëzonte datën dhe të shfrytëzonte interesin e audiencës dhe të organizonte të nesërmen e protestës së Valbonës një tjetër koncert protest në Tiranë, dhe në këtë moment të ngritte një thirrje të dytë, e cila lidhe po me një problem që ekzistonte aktualisht, që ishte importi I plerave. Dhe ishin një pjesë artistëve ishte e njëjta, por u bashkuan edhe më shumë artist në Tiranë dhe u krijua brenda natës edhe një poster tjetër kundër importit të plerave në Shqipëri. Në këtë rast është një ilustrim I piramidës I Tiranës dhe një fusha me bar. Duhet kemi parasysh që në situata të tilla gjërat duhet bëhen shpejt dhe duhet të bëhen në mënyrë sa më praktike dhe të përhapen sa më lehtë. Ishte pozitiv impakti, në të vërtet si fillim njerë këto kanë qenë posterat që janë printuar më mirë dhe asnjëherë nuk më ka ndodhur më përpara që një poster, sidomos me ngjyra të tilla, të printohet kaq mirë. Por me sa duket personat që ndihmuan për printimin dhe që u morën me printimin e kishin shumë për zemër këtë sa parametrat e printerit I rregulluan atë ku duhet. Dhe kjo është një foto nga koncerti në Valbonë, në skenë duhet jetë Eda, besoj. Dhe në të vërtetë
disa prej jush këtu në dhomë kanë qenë, nuk e disa të tjerë kanë qenë, por flitat që kanë qenë mes 1200 dhe 1500 njerëz prezent në këtë protest. Dhe ka qenë hera e parë pas këtij koncerti dhe pasi artistët thyen status quo që vet Rama reagoi. Pra ishte hera e parë që qeveria u përgjigj për një protest dhe premtoi që do të bëheshin vetëm 3 nga 11 hidrocentrale. Ishte një arritje e vogël, por nuk është, domethënë është një betejë e fituar, por jo një luftë e fituar. Megjithatë, mjaftoi që kauza të marr vëmendje kombëtare dhe nuk të mos ishte më thjesht një problem lokal i komunitetit, por të ishte një problem i gjithë neve. Kalem në vitin 2017, 2017 fillojnë normalisht që lufta ende nuk ka mbaruar për Valbonën dhe problematikat u përhapën më gjerë, nisën protesta për Vjosën, Eda dhe Elina kanë qenë të angazhuara me koncertet tjera të mëdha dhe protesta, por ndodhi dhe një gjë tjetër paralelisht që kompania pas ndërtimit të hidrocentraleve hodhin në gjyq organizatën që organizonte protestat për dëmtim imazhi. Pra dhe artistët gjithashtu kërcënuan me padi penale apo jo për dëmtim imazhi. Pra që njerëzit u ngritën të protestonin kundër hidrocentraleve pas ka dëmtuar imazhin e një investitori privat. Absurde. Kjo u pasua edhe me censur, pra shumë nga informacionet në lidhje me protestat e vendasve në Valbon dhe në Vjosë dhe në shumë vendet tjera të Shqipërisë kundër hidrocentraleve u censuruan nga mediat e mëdha kombëtare, kjo për arsye të kuptueshme të lidhjes së intereseve. Dhe në një situatë si kjo, Catherine, e cila është në këtë foton këtu dhe prap duket shumë pak, Catherine është drejtuesja ose themeluesja e organizatës Toka në Tropoj, vjen dhe më thot idenë saj që të vendosë një billboard në Tiranë për ballë kësaj situate, për do më thot duhet të vendosë një billboard që të flasi. Dhe instinkti i parë ishte që i thash po, ide fantastike, por pastaj kuptova që i kisha hapur vetes një vështirësi shumë të madhe sepse fillimisht Tirana nuk ka billboarde. Pra është një qytet ku nuk ka billboard. Një situatë e përafërt që mund të ishte të vendosje një video billboard të zogu i zi, do mbaronte të gjithë buxhetin e fushatës për 15 sekonda dhe do shifej vetëm nga shofer të frustruar. Dhe nga ana tjetër, kur ke përgjegjësinë që të vendosësh një billboard të vetëm, ke një krizë mjaft të madhe kreative, që çfarë do vendosësh në billboard dhe si do e bësh këtë gjën. Ndaj, kur nisa të dështoja, nisa të ndjesha që nuk doja dilje dot, dhe afati ndërkohë po shkonte, sepse gjëja kishte një afat, deri në një moment kur vendosa që të pyes skeptikët e lëvizjes. Në më thënë, shpesh herë në duhet që është një taktikë që në marketing përdoret shpesh dhe vendoset të provoja në rastin e kësaj kauze. Dhe folëm e disa miqë të mitë të cilët kishin pushuar së shkuarin protesta ose që nuk kishin qënë asnjërë në protesta ose që kishin një qëndrim, një këndvështrim tjetër në bikë të protesta dhe i pyeta pse nuk janë të lidhur me kauzen. Dhe mora përgjigje mjaft interesante. Një nga përgjigjet ishte për shembull që koncertet janë të bukura, por nuk mjaftojnë, duhet veprim ligjor, duhen hedhur në gjyq dhe artistët sa bëjnë dot këtë gjën. Një përgjigje tjetër ishte që kjo është një kaos ku komuniteti i Valbonës apo i Vjosës duhet të jenë në qendër të saj dhe jo qytetarët e Tiranës. Mora përgjigje të shumë llojshme. Dhe në momentin që këto përgjigje i kisha në xhep, shkova tek u takova me Catherine. Madje i lumtur që më në fund kisha gjetur diçka për të fituar kohë dhe për ta kapur Katerinën dhe i thash që shiko, kam marrë këto pyetje nga skeptikët. Dhe për surprizën time, për secilën nga këto pyetje kishte një përgjigje. Pra për pyetjen pse nuk ka veprim ligjor, kishte përgjigje. Përgjigja ishte që ka veprime ligjore dhe janë bërë vazhdimisht gjyqe. Janë bëhen dhe ribëhen gjyqe, edhe pse gjykatat janë të korruptuara. Për pyetjen nëse koncertet mjaftojnë apo jo, kishte një përgjigje shumë të fortë. Koncertet ishin të parët që gjeneruan përgjigjen nga qeveria, pra ishte hera e parë që kryeministri reagoi. Dhe kur pash që për secilën nga këto pyetje kishte përgjigje, mendova që të gjitha këto përgjigje duhet të shkojnë te publiku, duhet të shkojnë pikërisht tek personat skeptik, sepse prej tyre shpesh herë vijnë idetë më të mira. Dhe
Vendosëm që të krijojmë një slogan për këtë, vendosëm që nga një billboard ta kthejmë në një fushat informimi dhe të krijojmë një slogan të cilin vendosëm së bashku ta quajmë Po flet Valbona. Në parodi me përshëndetjen e Radio Tiranës gjatë kohës së diktaturës ku gjithmonë fliste Tirana, pra ju flet Tirana, ju flet Tirana, ju flet Tirana. Jo, tani është momenti që flet Valbona. Dhe logoja ka simbolin e ngritjes së volumit pikërisht për këtë koncept. Dhe mbetej vetëm një sfidë, si do t'i jepnim përgjigjet, si do t'i çonin përgjigjet e njerëzit. Dhe në atë moment kam marrë një ndihmë nga Redoni, I cili është këtu, dhe Redoni është aktivist I lirisë në internet dhe I programeve me burim të hapur, dhe ofroi ndihmën e vet bashkë me kolektivin në cilin është pjesëtar, kolektiv 68, kemi Kristin këtu, Sidorelën, dhe ofruan që të prodhonin një website, I cili është online. Dhe në website janë të gjitha këto pyetje, ka pyetje më e thjeshtë, që është çfarë po ndodh sot në Valbon, deri në pyetjet komplikuara të tipit që çfarë do ndodhi, hecet janë ndërtuar, a kemi më gjë për të humbur. Është gjatë gjithë kohës online, ka prapashtesën .org në mënyrë që akepit mos mundet të sulmoj. Dhe nga një billboard, kaluam në formatin e Tiranës, që janë city lightet në rrugë, për një periudhë prej disa ditësh, qendra e Tiranës u mbush me gati 30 të tilla, 15 printuara nga të dy anët. Nuk jemi të sigurt për fundin që patën city lightet, pasi është e imagjinueshme që kompania që I vuri ka patur presione për t'i hequr. Dhe projekti I fundit që do prezantoj, I cili është një projekt artistik dhe unë kam mjaft për zemër, është qasja më lirike ndaj kësaj teme. Kjo nisi nga një këngë kompozuar prej Edës dhe Elinës me tekst të Sokol Çungës. Çfarë ishte interesante dhe çfarë ishte e bukur ishte që ky projekt tërhoqi shumë artistë që jetonin në qytete të ndryshme të Evropës, të cilët nuk u takuan gjatë procesit me njëri tjetrin, secili nga shtëpia e vet dhe secili me mjetet e veta, secili nga pak bëri një copës të vogël dhe krijuan një këngë, që ishte kënga Lum Lumi I Lir. Kënga erdhi pastaj tek unë në Tiranë dhe së bashku me filmimet e secilit artist gjatë procesit punës dhe u bashkuan një video të animuar, të cilën do t'ju tregoj tani. Të gjë është sepse asnjë zë, domethënë gjëja që kam mësuar është që asnjë zë nuk dëgohet tek, por të gjithë zërat, çdo zë dëgohet nëse jemi të gjithë bashkë. Pra nëse bashkojmë zërin, njësoj si kjo këngë, që është një këngë e përbërë nga shumë zëra dhe njësoj si ky mesazh. Dhe këtë mesazh, ky është mesazhi që ne nga eksperjenca jonë donim që t'i japim shikuesit të kësaj videoje, është që përballë skepticizmit që një njeri në protest apo një njeri I angazhuar nuk do bëjë ndryshim, në të vërtetë një vetëm nuk e bën ndryshimin, por të gjithë bashkë, pak nga pak, me nga I copë puzzle-it, të gjithë e bëjmë. Dhe video gjeneroi vëmendje në media, pavarësisht tendencës së medias së madhe për ta shmangur
pasi është një temë delikate në medin e sponsorizuar, dhe gjithashtu gjeneroi edhe vëmendje në rrjetet sociale, u shpërnda nga shumë njerëz. Por siç e thash në fillim të këtij prezantimi, nismat nuk janë personale, ne nuk jemi të vetmit që kemi bër diçka të çfarë do lloj për masë në lidhje me Valbonën apo Vjosën apo Lumenjtë të Shqipërisë. Madje më gëzon që shumë prej artistëve ose shumë prej njerëzve un as i njoh kush janë, por prap shoh që nuk jam i vetëm, pra shoh që ka shumë njerëz që e bëjnë këtë gjë. Dhe mbaj mend që pas postreve të koncertit të Valbonës, vitin tjetër një agjenci publicitare u ofrua që t'i bënte vullnetarisht posterat. Dhe kjo është një motivim shumë i mirë për secilin prej nesh. Dhe më kujton dhe më bën që të kaloj në etapën e fundit prezantimit që janë konkluzionet, të cilat i kam renditur mbi disa thënia që më pëlqejnë dhe që dua t'i ndaj me juve. Dhe më kujton poezinë më të shkurtër në botë, e cila është nuk është shkruar, por është improvisuar përpara një audiencë në Harvard nga Muhammad Ali. Pasi prezantimi mbi metodat paqësore të ndryshimit, një student e pyet dhe i thot na thuaj një poezi. Dhe Muhammad Ali, i cili deri në atë kohë kishte qenë boksier dhe aktivist, tha poezin Me, We. Dhe kjo hyri në është akoma besoj në rekordet e poezisë më të shkurtër në gjuhën angleze, por është një poezi për gjithë ne. Pra, duhet të nisemi nga vetja jonë, por duhet ta mendojmë veten tonë si pjesë të një grupi të madh. Është vetëm një mënyrë se si mund të ndikojmë për ndryshim. Dhe kjo pastaj më çon tek një këto janë vargje në fakt, janë të një këngë nga Tom York, muzikanti Radiohead, dhe po e përkthej, është ne mendojmë të njëjtat gjëra në të njëjtën kohë dhe kaq shumë prej nesh sa ti nuk i numëron dot. Dhe është e njëjta gjë që ndodh edhe me Lumenjtë të Shqipërisë. Është e vetmja gjë që mund të trëmbë një politikan. Nuk është që Klejdi apo Eda apo Elina apo tjetri po bëjnë vazhdimisht diçka. Frika më e madhe e një njeriu në pushtet është që shumë njerëz po bëjnë nga pak. Sepse është shumë e lehtë që ta luftosh dikë që bën shumë. Dhe shpreha e tretë që është ajo që e përmbledh dhe është më e kompletuara, është vjen nga një grua dhe është nga Margaret Mead, e cila është antropologe dhe ka qenë në pararojën e revolucionit seksual në vitet 60 në Shtetet e Bashkuara. Dhe thotë që kur mos dyshoni, asnjëherë mos keni dyshim, që një grup shumë i vogël qytetarësh të përkushtuar mund të ndryshojnë botën. Në fakt, nëse e ka ndryshuar diçka botën deri tani, kjo është e vetmja gjë që e ka ndryshuar. Dhe së fundmi, aja vlejti, vazhdojmë pa dyshim që ka gjithmonë do ketë kompani, gjithmonë do ketë politikanë të cilët të bëjnë gjërat të tila, gjithmonë do ketë të keqe. Valbona ende nuk është zgjidhur si çështje, por diçka ndryshoj. Gjëja parë që ndryshoj është perceptimi i publikut. Hecet nuk janë më një gjë e mirë dhe nuk janë më një zgjidhje. E dyta që ndryshoj është perceptimi i Bashkimit Evropian kundrejt Shqipërisë, pasi një nga kushtet për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian tashmë është që të mos mbështesë më zhvillimin e hidrocentraleve. Por gjëja më e rëndësishme që ka ndryshuar është që tani qytetarët janë të vëmendshëm dhe ngrejnë zërin përpara se sa një hidrocentral në fshatin e tyre të ndërtohet. Të gjithë tani e dinë që është keq dhe të gjithë e kanë mendjen dhe një nga gjërat e vogla pozitive që ndodhi ishte në rastin e Gjirokastrës përpara disa kohësh kur qytetarët u ngritën dhe thanë pse nuk pati një konsult të mirëfillt publike. Kjo ishte hera e parë, është një hap shumë i vogël, por kjo do të thotë që njerëzit po fillojnë të kuptojnë se si funksionon demokracia. Dhe kjo mendoj që është vlera e gjërave të vogla që ne mund të bëjmë si krijues. Ju falenderoj.